Kalojmë tani në rubrikën e vërtetë e pavërtetë dhe ndjekim bashkë se çfarë ka të vërtetë për artistët tanë. Liridon Krasniqi në lidhje me i shoqin e Kim Kardashian? Po, ky lajm është tërësisht i vërtet. Futbolisti kosovar i cili luan në Malajzi, Liridon Krasniqi, ka nisur një romans me yllin televiziv Larsa Pippen. Këtë ja kanë thënë emisionit Prive burime të sigurta, të cilat janë në dieni të romancës. Sjellja vërehet edhe në rrjetet sociale ku dyshja shkëmbejnë komente. E madje në një prej postimeve të saj, Larsa, e cila është me origjinë siriano-libaneze, ka shkruar shqip, duke bërë që fansat pyesin se çka po e lidh me shqiptarët. 46 vjeçarja njihet si shoqja e ngushtë e derivonshme e Kim Kardashian. Krejt së fundmi, ajo ka shkëputur raportin me familjen Kardashian, duke ja lënë fajin për këtë, bashorti të Kim, Kanye West, për si që shprehur shpërlarje trurit të familjes. Para se të përfundon të në krahët e Liridonit, për 20 vite, ajo ka qenë e martuar me basketbolistin Scottie Pippen, me cilin nisi procedurat e divorcit para afro 2 vitesh. Bashk, ish qifti, kanë 4 fëmijë. Elvana Gjata kthehet një duet me Mozik, edhe kjo informacion është i vërtet. 2020 ka qenë vit i heshtur për të gjithë, por pa dyshim, më së shumti për Elvana Gjatën. Këngëtarja pas pjesëmarrjes në festivalin e këngës me projektin Metana nuk ka sjellur asnjë këngë të re. Sikur kjo të mos mjaftonte, Elvana e ka reduktuar në maksimum edhe paraqitjet publike dhe postimet në rrjetet sociale, të cilat këtë vit i numërohen me gishtat e një rrezdor. Por në prapasken puna nuk po mungon. Prive ka arritur të kuptoj se për tregun muzikor shqiptar, Elvana do të rikthehet me një bashkëpunim potent, duke qenë kranjerit prej artisteve më të suksesshëm të momentit, Mozik. Neve na mbetet të presim. Noizi dhe Tajna në bashkëpunim? Ky informacion nuk është i vërtet. Tashe 3 dit, rjeti po vlon me hipoteza që lakoj në emrin e Noizit dhe Tajnës. Fakti se gjatë javës dy artistët u gjendën në të njëjtin resort në jug të Shqipëris, mjaftoj që në internet të vlojnë tashe themet mbi një duet të mundshëm. Priveu interesuese për këtë zhvillimi dhe kuptoj se është rastësi frekuentimi i të njëjtë zonë. Tani për tani nuk ka duet në plan mes artistëve, por nga gjithë kjo rëmuj, një gjë e vlefshme mund të nxirret. Noizit dhe Tajnës nga fansat dhe portalet i është servuar një ide e mirë bashkëpunimi, e cila pse jo, mund të jetësohet në të ardhmen.